Ish ministri i shëndetësisë, diçka nuk shkon me koronavirusin në Shqipëri. Tritan Sheu, ish ministër shëndetësie, thot se kurba anormale në Shqipëri tregon se diçka nuk po funksionon në menaxhimin e pandemisë së COVID-19. E kam ngritur disa herë shqetësimin për kurbën anormale në Shqipëri. Është një kurbë pa trend që tregon se diçka nuk funksionon dhe nuk shkon. Antarët e komitetit teknik duhet të japin shpjegime për këtë kurbë të çuditshme që nuk e gjen në asnjë vend tjetër. Mendoj se ajo që nuk shkon lidhet me numrin shumë të vogël të testimeve, gjë që nuk lejon të dalësh në përfundime. Së dyti, metodologjia lë shumë për të dëshiruar, dhe së treti, kurba duket sikur lëviz me çelës poshtë tavolinës, në bazë të konjunkturave politike. Së katërti, masat që merren janë jo racionale dhe i fusin qytetarët në hapësira të ngushta, duke mos i lënë që të dalin në hapësira të hapura, shpjegoi Sheu. Që kurba të mos përdoret sipas konjunkturave të ndryshme politike, ish-ministri theksoi se profesionistët duhet të bëjnë më shumë oponencë, siç bëjnë kolegët e tyre në SBA, Gjermani, Francë apo Itali, për të mbrojtur koncept të shkencore dhe vizionin e tyre. Të mos heshtin përpara arbitraritetit të pushtetit, duhet të kenë më shumë guxim për të thënë qartë mendimin e tyre. Nënvizoi Shehu. Sipas tij, është një shenjë e keqe fakti që një vatër e re është krijuar në QSUT. Shenjë keqe është numri i lartë i rasteve në spitale. Kjo tregon se nuk shkon diçka e madhe në masat e mbrojtjes së personelit mjekësor. Dhe së fundi, Shehu tregoi dhe mënyrën se si mund të korrigjohen gabimet e deritanishme, sipas tij në menaxhim. Me testime virologjike dhe imunologjike mund të korrigjohet ajo që është bërë gabim.